Atëherë projekti autostradës Tiranë-Durrës është një projekt i përmendur shpesh herë edhe nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, edhe nga qeveria si një nga projektet kryesore, pasi siç e dim shumë mirë, lidhja e kryeqytetit me portin ndërkombëtar të vendit është detyrë dhe le të themi ne na vë para faktit që duhet sa më shpejt që ky projekt të avancoj dhe zhvillohet. Çfarë un kam thënë në intervistën e fundit, ose se thjesht e kam përmendur pavarësisht se u bë lajm shumë i madh, është që ne po punojmë mbi këtë projekt dhe mendojmë që në vjeshtën e këtij viti projekti të shpallet për garë dhe më pas të kemi një garë transparente midis investitorëve për të qenë fituesi i radhës, ai që do përzihet nga gara transparente dhe më pas të fillojnë punimet. Pra, jo që në shtator këtë viti do filloj kalimi me pagesë në rrugën Tiranë-Durrës. Pra, pagesa, mënyra se si do operohet, kjo është diçka për të diskutuar, diçka që do bëhet përmes një dialogu publik dhe padyshim, siç dhe e kam thënë, kjo është një gjë që ishte përmendur dje, të gjitha rrugët, të cilat në të ardhmen do jenë rrugë të konsideruara me pagesë, do të kenë gjithmonë rrugën e tyre alternative, siç ndodh në të gjitha vendet e Bashkimit Evropian. Pra, asnjë rrugë e vetme, pra një mundësi e vetme, nuk do të jetë asnjëherë me pagesë. Të gjitha rrugët, autostradat, të cilat do të jenë me pagesë, do të jenë ato rrugë të cilat kanë një rrugë tjetër alternative për të qenë aksesueshme nga drejtuesit e makinave. Është në fuqi oferta që ka bërë grupi indian i investitorëve për të marrë këtë rrugë dhe sa ka propozuar ai për çështjen e pagesës dhe vlerën e kostos së kësaj rruge, zgjerimit të autostradës. Atëherë, e para punës nuk bëhet fjalë thjesht për zgjerim të autostradës, bëhet fjalë për një përmirësim të gjitha kushteve dhe parametrave të autostradës Tiranë-Durrës. Qartësojmë këtë. E dyta, ka pasur një propozim dhe një projekt i cili po shikohet nga ekspertët e Ministrisë Transportit për tu vlerësuar dhe nuk ka në këto momente një propozim për sa i përket pagesës. Po e them dhe një herë që është e parëndësishme për momentin elementi se sa do të paguhet për të kaluar në autostradën Tiranë-Durrës, sepse flitet që kjo të ndodhi në një afat kohor mbas realizimit të projektit, mbas përfundimit të garës transparente, mbas realizimit të projektit, pra implementimit të tij, pra flitet për një afat kohor të largët, por që do bëhet absolutisht përmes një procesi dialoguar. A keni vija të kuqe deri ku mund të jetë pagesa ju si qeveri? Gjëja që ne kemi kërkuar dhe janë dy elemente shumë të rëndësishëm të projektit dhe që unë dua t'i theksoj dhe do vlerësoja shumë nëse ju do ta sqaroni publikun për këto, janë dy pika. E para punës të ketë një pagesë të përshkallëzuar. Pra, jo çdo dalje të paguhet me një tarif flat. Pra, nëse dikush duhet dali në Rinas apo Telepas, pikërisht. Nëse dikush jo nuk ka rëndësi nëse është Telepas apo është pagesë, po është në vazhdimsi të gjatësisë së rrugës që do të përshkruaj çdo automjet. Kjo është e para. Pra, është një tjetër pagesë kur del në Rinas, një tjetër pagesë kur del në zonat le të themi periferike të Durrësit apo kur ti del në port. Kjo është e para. Dhe ndërkohë e dyta dhe insistojnë në këtë, kushdo që do të jetë fituesi i këtij projekti, detyra e parë që do ketë si investitor është rehabilitimi, zgjerimi dhe përmirësimi i kushteve të rrugës të alternativës, le ta quajmë kështu, pa pagesë, që është rruga Tiranë-Plepa. Pra duhet kuptuar që më përpar do t'i vihet në dispozicion drejtuesve të automjeteve përmes këtij projekti. Pra, Shqipëria do të përfitojë edhe një rrugë të dytë me parametrat të rrugës nacionale. Pra, jo thjesht një rrugë siç është sot, por një rrugë e zgjeruar dhe e përmirësuar. Pra, fillimisht do të bëhet nga i njëjti investitor me kostot e tij të këti projekti do të përmirësohet, zgjerohet dhe do të sillet në parametra europian rruga Tiranë-Plepa për të filluar më pas punimet në rrugën Tiranë-Durrës. Është një proces shumë kompleks, të cilin ne duam të fillojmë ta krijojmë edhe për të bërë një shembull për të ardhmen, se si të gjithë investitorët duhet përmirësojnë rrjetet e rrugëve aktuale për të kaluar pastaj në autostradë. Në projektin DEN ose në iniciativën tuaj, do formula koncesionit do të ketë trafik të garantuar? Siç është
Atëherë, nuk kemi arritur akoma të definojmë detajet financiare deri në këtë pikë, pasi po merremi me detajet teknike fillimisht, por do t'ju mbahet informuar për gjithçka.